Rama ka dhe një mesazh të fundit për Monikën. Kryeministri Edi Rama në fjalën e tij në Kukës ka thënë se kishte një lutje për Monika Kryemadhin, duke i thënë se mos bli kafe turke deri në 30 qershor dhe do të jesh shumë e qetë se deri tani. Duke folur për Ilir Metën, Rama nuk kurseu notat e ironisë. Meta thotë se do të ketë përplasje dhe do të ketë luftë. Po përse luftë? Pyeti Rama. Sipas Ramës, askush nuk do të bëhet mish për Topër Lulin apo Monika Kryemadhin, që ata të vinë në pushtet dhe të tjerët që i shkojnë nga pas, po shkojnë në burg. Ata duan të iki unë. Jo, unë nuk iki. Sepse nuk iki unë kur duan ata, por kur ta vendos shumica dhe kur të dua unë vetë, ka deklaruar Rama.